që ka qenë ajo pala gjithmonë mbështetëse, pasi Bashkimi Evropian jo gjithmonë ka qëndru në ato që ka thonë për Kosovën. Pra, ka bo shpesh herë lojë dyfisht. Ne duhet të ruajmë e të forcojmë raportet me miqtë tanë ndërkombëtarë, me shtetet e bashkuat Amerikës, me shtetet e ndryshme evropiane, Gjermaninë, Britaninë e Madhe, Francën dhe të tjera dhe më bëjnë si organizatë ndërkombëtare, por në rastin konkret është shumë e rëndësi që Kosova në rast të parë ta trajtoj vetën si shtet i pavarur dhe sovran. Sepse kjo në fund fundit, edhe nga paraqitja e djeshme, u vërtetu sepse determinon edhe për çka do diskutohet. Dhe në mos të madhe, edhe e ravizon dialogën. Gjithë një kene parasysh, pas vitit të 2010, pas rezolutës e asamblesë së përgjithshme të Kombeve të Bashkuara, për kundër që Kosova kishte pikën kulminante në kuadër të afrimimit të subjektivitetit të saj ndërkombëtar, si shtetë, që kishte marë opinionin nga gjykata ndërkombëtare se shpallja pavarësisë Kosovës ishte në përputhje me ligjet ndërkombëtare dhe me drejtën ndërkombëtare Kosovës. Një ditë më pas, le të themi, filloi rënja e pozicionit Kosovës në kuptimin e subjektivitetit nga dialogu teknik dhe më pas që shëndru në dialog politik. Ne në radhë parë, ka një lloj diskursi në Kosovë të krijuar viteve të fundit, mbi bazën e asaj në një rënon të kufizuar në faktin se Kosova duhet të realizoj domosdo marrëshje me Serbin, pa u diskutuar shumë përmbajtja e saj, dhe në anën tjetër, ky dialog duhet të kufizohet o në realizimin e asociacionit Zajednicës, o në shkëmbim të tërjanë. Ta shpojthoni ma shumë asociacion, jo Zajednicës. Keni zbut pak diskursin në drejtim të kësaj. Jo, ne jemi... Se kërë keni qenë në opozit, i këtë thonë gjithmonë Zajednicë, ta shpojthu në asociacion. Kemi qenë në opozit dhe ka qenë rëndësishme me sensibilizu dhe me shenju për mes emri duke dhe në kuptim real kësaj marveshje të vitit 2015 në kuadër të kundrështimit edhe publik qytetar deri tek kundrështimi ose rëzimi që i bëri gjykata kushtetuese duke konstatuar që është ndesh me 23 nene. Ne jemi në pozicion institucional dhe qeveritar, tash nuk jemi në fazën e kundrështimit, jemi në pozicionin e mos realizimit, natyresht, për të qenë i sinqertë dhe i saktë dhe me opinionin publik. Por, për të vazhduar aty ku e kisha ndërmend, dhe një farë gjendje emergjente e përhershme në raport me dialogën me Serbin për të realizuar marveshje. Kosova është interesuar dhe gashme për dialog, pa dyshim, por kjo dialog duhet të i përgatitur mirë në kuptimin që ne nuk duhet të shkojmë në dialog vetëm për hirë të dialogut dhe natyrisht që dialogut duhet të ketë një parashikushmëri nga pozicioni Kosovës. Po cilë është parashikimi nga këndvështrimi i Kosovës, pasi kjo proces është i rëndësishëm edhe për Kosovën në fuqizimin e subjektivitetit që e theksu